Goethe. Nimi er stattsinn et duzet en ant, nimi et tetsinn et trivdu. Goethe lindi në vitin 1749 në një familje burgjeze në gjendje të mirë në qytetin e Frankfurtit mbi Main. Baba i poetit të ardhshëm ishte doktor në drejtësi. Vitet e familjes Goethe e kaloi në qytetin e lindjes, duke kaluar kohën me studime intensive të vazhdueshme në mbikëqyrjen e teatrit dhe të mësuesve privat. Në moshën 16 vjeçare, Goethe largohet nga Frankfurti mbi Main dhe shkon në Leipzig për të ndjekur leksionet në universitet. Ai studion pa ndonjë zell të madh, duke patur një natyrë gazmore të shkujtesur, ai nuk ishte i predispozuar që ta merrte me seriozitet shkencën universitare të asaj kohe. Goethe filloi të shkruaj shumë herët. Vargjet që ai shkroi në Leipzig janë punuar me frymën e poezisë plot stërhollime të këndshme, që ishte në fakt në modë në atë kohë. Ndërton bizotrojnë motivet anakronike. Vrapova pas të dashurës, në thellësi të pyllit, e përqafova. E çfarë më tha? Ki mendjen, do të rres. Dhe atëherë, bërtita unë, ti thahet gjua, ati që na e pret rrugën. E ajo, pusho, pse thret, mund të na dëgjoj njëri. Goethe nuk është formuar ende si poet dhe as si njëri, por arti i gjeniu të ardhshëm ndihet edhe në këto vargje të hershme plot gëzim, dritë dhe humor të këndshëm. Në vitin 1769, Goethe u somur dhe u detyrua të kthehet në shtëpi, pa e mbaruar universitetin. Ai kaloi më shumë se një vit në shtrat, duke lexuar Biblën, e cila her pas here e çonte në mendime të zymta. Por kjo gjendje shpirtërore nuk zgjati shumë. Në vitin 1770, pasi shërohet nga sëmundja, ai shkon në Strasburg. Talenti i tij është forcuar. Tani vargjet e tij gjejnë mendime të thella, ndjenja të mëdha. Është ruajtur letra një mjeku që thoshte këto fjalë për Goethe. Këtu është një student që quhet Goethe nga Frankfurti. Ai mbajti një referat mbi Jezuin dhe tha se Jezu Krishti nuk ka qenë as pak themeluesi i fesë, se ajo ka qenë fryti i vërmimtarisë së shumë dietarëve të cilët përdorën këtë pseudonim. A i tha gjithashtu se feja kristiane është vetëm një institucion politik, shumë i arsyeshëm. Për fat të mirë, e ndaluan që ta botonte këtë vepër. Goethe studion filozofinë e Spinozës dhe bëhet pasues si ti. Teoria materialiste e mendimtarit të shekullit të mëparshëm indikoi shumë në formimin dhe botkuptimin e poetit.